Shërbimet e drejtorisë të policisë vendore Shkodër në bashkëpunim me shërbimin për çështjet e brendshme dhe ankesat SHÇBA bën arrestimin e shtetasit Besnik Demushi, 35 vjeç, banues në Shkodër, me detyrë oficer policie. Arrestimi i tij vjen pas grindjes me grushte me një efektiv policie. Arrestimi i tij u bë pasi ky shtetas në ambientet e komisariatit të policisë Shkodër pas një konflikti të çastit ka goditur me grushta punonjësin e policisë me inicialet BK, 36 vjeç. Materialet në ngarkim të shtetasit Besnik Demushi kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale të dëmtime të tjera me dashje, nenin 90 i kodit penal.